Në shtetet e bashkuara, rastet e koronavirusit kanë rënë, së bashku me shtrimet në spitale. Megjithatë, janari ishte një muaj vdekje prurës me më shumë se 90.000 jetë humbura nga virusi. Shpërndarja e vaksinave ka qenë kaotike dhe kanë ngritur pikpyetje se kush po vaksinohet. Çështja kryesore është të vaksinojmë ata që janë në rrezik më të madh të infektohen, të shtrohen në spitale dhe të vdesin. Presioni është mbi Kongresin për të miratuar më shumë fonde që do të ndihmonin shtetet në përpjekjet e tyre për vaksinimet dhe njerëzit që janë ekonomikisht në vështirësi. Kongresi pritet marrë në shqyrtim këtë javë projekt ligjin prej 1.9 trilion dollarësh për lehtësimin e krizës, një paketë gjerë që përfshin fonde për një program kombëtar të vaksinimit dhe rritjen e pagesave për papunësinë. Mbetet për të parë nëse republikanët do ta mbështesin paketën. Unë mbështes miratimin e paketës lehtësuese me përkrahjen e republikanëve nëse mund të asigurojmë atë, por paketa duhet miratohet, nuk ka alternativë tjetër. Shumë ligjvënës republikan kanë kundërshtuar koston e këtij projekt ligji dhe kanë ngritur pyetje nëse të gjitha shpenzimet janë të nevojshme. 10 senatorë republikanë i dërguan një letër presidentit Biden të dielën, duke kërkuar një kompromis dhe duke ofruar një propozim të ri që kushton sa 1/3 e asaj që kërkojnë demokratët. Njëri prej tyre, senatori Bill Cassidy, republikan nga shteti Luizianës, tha në emisionin Fox News Sunday se presidenti Biden nuk po përpiqet për një bashkim të vërtet, por për minimumin e bashkëpunimit dypartiak. Demokratët thonë se do të kërkojnë një proces që do t'i lejojë ata të miratojnë projekt ligjin me një shumicë të thjeshtë. Bernie Sanders, senatori pavarur nga shteti i Vermontit, është kryetari i ri i Komisionit të Buxhetit. Nëse republikanët duan të punojnë me ne, kanë ide më të mira se si t'i zgjidhin këto probleme shumë mirë. Por të jemi sinqert, nuk kam dëgjuar ende ndonjë ide prej tyre. Hapësira për të vepruar me shpejtësi për paketën mund të mbyllet përkohësisht. Procesi për fajësimin e ish-presidentit Donald Trump, që fillon më 9 shkurt, mund të ngadalësoj punën e ligjbërësve.